Përshëndetje të dashur miq. Kjo video është regjistruar në datën 2 shkurt, çka do thotë se mbart energjitë jo vetëm të hënës së plot, por edhe të ritualeve të cilat paraardhësit tanë kryenin, siç është spring cleaning. Ne këtë jemi duke performuar me Palo Santon. Paraardhësit tanë kryenin këto rituale me qëllim që të largonin gjithë energjitë që nuk na nevojitet, dhe me qëllim që të ecim përpara drejt synimeve tona dhe të kemi një pranverë të bekuar. Kurdo që ju ta shihni këtë video, funksionon dhe është po njësoj e vlefshme sa herë që ju ta përsërisni. Mjafton që ju të pranoni këtë energji, mjafton që ju të relaksoheni dhe thjesht të besoni se energjia universale është kaq e mençur sa që di posaçërisht se ku të kanalizohet, çfarë ju keni nevojë dhe do më të mirën për ju. Prandaj ky është një vend i sigurt që ju të mund të relaksoheni dhe thjesht të lejoni këto energji negative të largohen prej jush. Mendime negative, gjithçka që ju mban pas. Gjatë kësaj seance, ndjeva gjithashtu disa ndjesi dhimbje koke në pjesën e pasme, çka më la të kuptoj se vërtet ju keni disa gjëra të së kaluarës që ju mbajnë pas. Dhe këtë jemi duke bërë tani, po mundsojmë që gjithçka që nuk ju nevojitet, gjithçka që ka kryer funksionin e saj, të çlirojmë me mirësjellje, me qëllim që të ecim përpara drejt eksperiencave të reja, drejt aventurave të bukura, dhe të shijojmë manifestimet tona, të shijojmë gjithçka që është destinuar për ne, të shijojmë eksperienca të bukura, të kemi paqe dhe harmoni në jetë. Mos harroni të jeni të relaksuar, të merrni frymë dhe thjesht të lejoni energjinë që t'ju pastroj aurën tuaj. Kristali që po na shoqëron është Amethyst Leila, një kristal fantastik për të na ndihmuar me transformimin e të gjitha emocioneve negative dhe çdo gjëje negative në jetën tonë në situata, emocione, mendime pozitive. Na ndihmon të kthejmë frikën në guxim, angthin në entuziazëm, dyshimet në besim në vetvete. Dhe gjitha mendimet negative në ide të bukura, motivuese, inspiruese. Gjithashtu na ndihmon që të jemi të qetë, në paqe, të largojmë angthin, dhimbjen e kokës. Dhe thjesht të jemi në paqe. Ju mund të afirmoni gjithashtu: unë largoj të gjitha mendimet negative, idetë dhe gjithçka që nuk më përket, dhe lë vend për manifestimet e mia, për energji pozitive, për njerëzit e duhur për mua, për eksperienca të bukura e të tjerë. Mund të përdorni afirmime si këto, sepse vërtet ju ndihmojnë shumë.
Nëse papritur ndjeni disa ndjesi ankthi apo disa emocione në sipërfaqe, kjo është një shenjë shumë e mirë, sepse është mundësia juaj që t'i çlironi. Tani më, nëse mundeni, vizualizoni aurën tuaj tek shkëlqen. Ose thjesht mendoni sikur jeni brenda një fluske ngjyrë gold apo jeshile e hapur, e cila po shkëlqen me xixa dhe në të cilën ju jeni të sigurt, ju jeni të mbrojtur, ju ndjeni paqe, lumturi, harmoni. Por edhe nëse nuk e bëni dot, unë jam duke e bërë këtë për ju. Dhe kjo mundson që ju të jeni të mbrojtur në vijimësi, për të paktën 3 muaj në vijim, nga këto energji negative, nëse ju vërtet e lejoni këtë. Si dhe të ndjeheni konfident për bekimet që duan të vinë në jetën tuaj. Ju duhet të ndjeni të vlefshëm përpara se ato të vinë drejt jush. Duhet ta ndjeni se vërtet i meritoni. Dhe kështu është. Ndjeni ndjesinë e paqes, çlirimit, harmonisë, lumturisë. Ndjeni se ku rezonon për ju. Kjo ndjesi paqeje mund të jetë paqe mendore, mund të jetë paqe e brendshme. Sido që të jetë, energjia u kanalizua eksaktësisht aty ku juve ju nevojitej. Dhe kështu është. Faleminderit.